Qeveria shtyn në fillim të vitit të ardhshëm mbledhjen e taksës së pronës të llogaritur me formulën e re. Vendosja e kësaj takse nisi zbatimin zyrtarisht më 1 prill të këtij viti, por ajo nuk arriti në asnjë faturë qytetari, sikurse u deklarua nga Ministria e Financave. Shkak përshtyrjen e afatit sipas ministrit Arben Ametaj është sepse bashkitë nuk janë ende gati për aplikimin e saj. Do të japim më shumë mundësi tatim paguzve të dinë çfarë dhe për çfarë janë duke paguar dhe do të japim më shumë mundësi njësi vendore, pra qeverisjes vendore, që të ketë një kontrol më të mirë mbi teritorin, të ketë mbledhje taksash më transparente dhe jo në mënyrë si që referohemi a forfe. Për këtë, Ministri i Financave thot se ky vit është një periudhë tranzitore dhe janari 2019-ës është afati i fundit. Një janari është limiti i fundit, 2018-a është përdorur si periudhë tranzitore dhe me kërkesë të vetë qeverive vendore për të përgatitur dhe për ta provuar metodologjinë në një periudhë tranzitore prej 6-9 muaj. Disa ditë më parë në një intervistë për News 24, kryetari i Shoqatës së Bashkive tha se hipoteka e Ibanesave dhe disa institucione të tjera nuk kanë sjellë të dhëna shtesë për njësitë vendore, çka do t'i ndihmoni këta të fundit për të pasur një panoramë më të qartë.